Avokatët penalist paralajmërojnë protesta ndaj vendimit të qeverisë që i detyron të pajisen me kasa fiskale. Ata kanë kërkuar mbështetje edhe nga dhoma kombëtare e avokatisë. Ne jemi pro zbatimit të ligjit, por nuk mund të eshtim për aksione për të rritur këtë informalitet në radhët e avokatëve. Kur avokati nuk duhet të mbaj kasë fiskale. Jemi informuar dhe na kanë ardhur dhe shkresa dhomë kombëtare, bile para 3 ditë shumë lodhëm për këtë qëllim, kryesia e dhomës kombëtare të avokatisë, dhe aty patëm para dhe një relacion ose 2-3 raste të praktikës nga avokat të veçantë, të cilur kanë mbajtur dhe kanë vënë gjoba për mospasjen e kasës fiskale. Vendosëm që për të gjitha rastet që avokatët do kenë probleme që u zhvend gjobë, që neve nuk i shmangim dobë sepse gjoba vinë tatime të vëndëm s'kam qaj bej. Ne do i përfaqësojmë në kuptimin, do i asistojmë në gjykat gjithmonë me autoritetin e dhomës kombëtare. Juristët pretendojnë se avokatia është nga shumë profesionet e lira dhe afron shërbime konsulence në zyrë, për të cilat nuk mund të lëshohet kupon tatimor. Avokatët kërkojnë të rishikohet vendimi i qeverisë, duke ju referuar legjislacionit tatimor të vetë deklarimit dhe të përjashtohen nga kasat fiskale, siç është bërë në rastin e mjekëve. Pak ditë më parë ata janë drejtuar dhe gjykatës administrative, ku kërkojnë shfuqizimin e vendimit.